Dita e punëtorve në mbar botën synon të kujtoj angazhimin e lëvizjeve sindikaliste dhe vështrimin ekonomik-social të punëtorve. Por në Shqipëri dhe konkretisht në qytetin e Durrësit, 1 maj edhe këtë vit funksionoi si një ditë e zakonshme pushimi, ndërsa një numër i kufizuar u ankuan sepse në Shqipërinë e sotme, për ditën e punëtorve ka më shumë festë se sa protest, ndryshe nga vendet perëndimore, ku 1 maj është para së gjithash, ditë proteste e klasës punëtore. Por a ka aktualisht në Shqipëri një klasë punëtore? Qytetarët të intervistuar në Durrës janë shprehur se prej vitesh tashmë sindikatat nuk funksionojnë dhe në asnjë moment nuk mund të flasësh për të drejtat e punëtorve, pasi ato nuk ekzistojnë. Punëtorët janë diskriminuar me pagat vogla, me kontrata pune përkohshme. Marron ajo kontrata sa përsërit më e madh pa kontratë. Diskriminumja, me thonë dajtë. Unë vetë jam pensionist, kam dajtë e pension, pa punu 35 vjetë e gjysë, gjithë jetë në rrëba qepës, me fjallë me e më paka shumë durës, kam punu në qyshë në femini, e sot pension e kam minimal me 125.000 lekë mund. Ska ma diskriminima, me gjithë sa dhe bëhatë për ma mirë. I ku e ka kur respektate, sot për sot e asë. A mon? Kjo është. Jeni në punë? Apo jeni në pensionist? Kjo jam pensionist. Nga gjithë jetës tuaj, besoj që ju keni vite pune, a janë respektuar të drejta tuaja si punëtarë? Nga 91 deri sot, jo, jo, më ndoj unë, kjo është mendimi im. Shumë kanë ankesa, orarë të zgjatur, pagesë të vogël. Kupton? Tashi, që them, mazanej, e drejta punëtorëve nuk është vetëm ke pagesa, është edhe ke kushtet e punës, në qovë se smurët të jepet edhe drejta e pushimit, e shumë të tjera. Nuk është se respektohen, të them me sinceritet, nuk respektohen. Të shi klas punëtorën Shqipëri s'ka, të shi vetë në të firmën e privatë ato nuk i respektohen fare. Pas bëjta se shtona pushim, përshumë të shtona se bëjnë pushim, po t'je privatë. Vëdhën që në organe shtetërore, bëjtë pushim. Këtë me ndika. Jeni në mërë dhe një pune? Jo, unë jam pension. Gjatë përvojës tuaj, a janë respektuar të drejta tuaja si punonjës, si punëtar? Edhe janë respektuar, edhe si janë respektuar. Këtonë, s'ka qenë njëri e fjales, për para. Pa drejtët që në atakonin, në ipnin, s'kishë mangësi. Kam punu mbi 13 vjetë punë, edhe nuk më shëdhën e drejta fare asë pushimeve, edhe gjatë kohës, në për këto vite që kam punu, 12 muj vitim, ka shkrujt 2 muj ke njëra firmë, 3 muj ke tjetra, 2 muj ke tjetra, duke i plotësu me i fjallë dhe komplet vitin jo, asë siguracion, asë gjësë në ka pagu. Ashtë më tepër që më bënd dhe një dokument të falsifiku me një mandatë, si kur unë i ka marur ati 3.000 euro, që dhe me liqë shteti, 3.000 euro në dorë nuk jepen, vetëm në përmjet bankës. Asë gjë fare, nuk respektohen fare për arsye se, shteti nuk do t'ja di fare për punëtorët, shteti do t'ja di vetëm për t'u pasuruar për vete, me gjithë ato bukuroshet që ka pasë, me gjithë atë qeverinë e bukur që ka krijuar, edhe gjithë në çdo drejtim, shteti ka gabuar në të gjitha gjërat që ka bërë. Ka gabuar. Për këto vite? Asgjë përveç se humbje nga më poshtra më humbje sa s'ka. Klasa punëtore nuk ka asnjë gjë që të ketë në dorë. I ka ngelur tashti. Nuk ka asë parat shkojnë në Tiranë të demonstrojë. Mos merni në për rrugë, shkoni në qendrat e punës dhe filmonit. Gjitha i kini në punë. Kaqë më të themë. Me që të thësh një maj, thua ti, sot janë në punë? Sot janë në punë, gjithë. Privat? Shkoni, verifikoni, atëre dalë unë një shtarë. Falemderit, gëzuar një maj.
Dita e punëtorëve është e njohur në shumë vende të botës. Më saktësisht, ajo i referohet kujtimit të protestave të punëtorëve që synonin një të drejtë madhe dhe që konsistonte në orarin e punës në 8 orë. Këto protesta çuan në nxjerrjen e një ligji që u miratua në vitin 1866 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.